Kthehemi me pamjen 13 qershori, është kjo ndeshja e 6 si vjetë e Golden Eagle Yllit dhe Trepqës, e 4-ta në kuadër të Superligës, dhe deri tash të 3 ndeshjet i ka fituar Trepqa 3-0 në kuadër të kupës. Në qerek finali janë takuar 2 herë. Golden Eagle Yllit befasoj me atë lojën e shkëlqyeshme në udhëheqjen e Endrit Elshanit në minatori me 7 janar. 102-99, 33 në një ndeshje u realizuan. Revanshin në udhëheqjen e Olmosit e fitoi Adis Beqiragiqi. Thash edhe në fillim të duelit janë këto disa statistika interesante. Pra në total në 7 përballjet e deri tashme Beqiragiqi ka 5 fitore dhe Olmos 2. Vitin e kaluar 3-2 si vjet 2-0. E të shohim nëse e treta do të jetë e vërteta për Olmosin. Është një ndeshje shumë e rëndësishme për Golden Eagle Yllit, i cili aktualisht zë pozitën e 5 me 11 fitore, 13 humbje, 11 fitore, 14 humbje i ka Peja, e cila dje e fitoi duelin në Mizajrisma ndaj Arahovecit të Athenime 89. Pra po them edhe një herë, një ndeshje e rëndësishme për Golden Eagle Yllit në fund të këtij kampionatit në betejë për pozitën e 4 janë shkëputur pra Peja dhe Golden Eagle Yllit, por tashmë në masë të madhe ka garantuar pozitën e 3, Trepqa pozitën e parë, Bashkimi pozitën e 2 dhe Treshja, Vllaznimi Sigal Prishtina dhe Rahoveci deri në fund, pra në këto xhirot e mbetura do të luftojnë për një pozitë e cila dërgon në play-off. Javën e ardhshme Sigal Prishtina do të ndeshet me Pejen në Karagash, derbi i vjetër klasik e basketbollit kosovar mes të 2 skuadrave ndër 3 skuadrat, top skuadrat e gjitha kohëve. Vllaznimi Rahoveci do të jetë shumë e rëndësishme në betejë për mbijetesë në Shaninushi dhe kualifikim në play-off. Me të vërtet është nxjerr maksimalisht kjo pranvera basketbollistike në xhiron e 27 dhe të parafundit që zhvillohet me 4 dhe 5 prill. Sigal Prishtina në Prishtinë pret vllaznimin, kurse Rahoveci në Mizajrismën Trepqën dhe në xhiron e fundit, pra ndërsa Golden Eagle Yllit do të ndeshet me Borën në xhiron e parafundit, dhe xhiroja e fundit do të jetë një duel mes të vllazimit e Pejës. Golden Eagle Yllit e pret Rahovecin këtu, Trepqa e pret Sigal Prishtinën në minatori. Dhe lirisht mund të themi saj përket renditjes finale në 3 pozitat e fundit, një gjë dihet që aktualisht asgjë nuk po dihet. Një prej kampionateve më të bukura, më dramatike dhe më të paparashikueshme në këto 20 vitet e fundit. Trepqa dhe Bashkimi pra e kanë garantuar tashmë kualifikimin në gjysmë finalin në 2 top pozita. Edhe Bora faktikisht startin më të mirë në play-off në qerek finale. E po e pret tash njërën prej 3 skuadrave të fundit. Sabeckis atje lufton i fundit, Tyrek Smith luan me top. Ja, atje drejtori sportiv Izet Tahiri jep dorën Sabeckisit dhe i ndihmon me Ungrit. 41-44 me atë treshën në fund. Sek Henry i vetmuar Driloni, mbrojtje agresive tani edhe Sek Henry për treshe nga një pozitë e vështirë për 41-47. Pra me atë treshën e Akili Viningut në fund. Edhe këte treshe të Sek Henry pas rezultatit të barazuar 41-41, 2 treshe të një pas njëshme për 6 pike përsi. Bamford për Sabeckisin i cili tenton, nuk realizon. Drilon Hajrizi më i larti, më i sigurti në kërcim para Dustin Tomasit. Henry, blok i mirë i Amzilit. Bamforti kthehet te Henry. Foul i Scott Bamfortit, tregon referi Pudarolli. E tërhek atje për dore Bamford Sek Henryn, thash kanë qenë edhe në Meksiko
rival. Pak Olmos ishte treneri Vera Cruzit, ku Sek Henry ishte lojtari ti. Bamfortin e kishin rival në Monterey. Amzili tenton, nuk realizon. Dustin Thomas më i larti në kërcim. Bamford në pjesën e parë. Bamford realizoi 9 pikë, një treshe nga 3 tentime. Dustin Thomas, airball i ti, Vining, kundër sulmi shpejt i Viningut. Tmushiqi është i vetmuar atje për treshe. Vining ishte vetja kësaj here. Sabeckis për Scott Bamfortin. Nuk e shfrytëzon atë situatë. Vining kthehet shpejt në mbrojtje. Henry dhe Thomas në postin e ult. Mbrojtje e mirë, Tyrek Smith mbi Amzilin për mrekulli. Vonot atje në mbrojtje me mbulu. Amzili dhe Tyrek Smith realizon për 43 me 47. Pika e 11 e Tyrek Smithit. 15 pik Payne i ka të Trepqa, 10 i ka Kili Vining. Në pjesën e parë, Trepqa i ka realizuar 7 treshe, ndërsa Golden Eagle Lulli vetëm 3. Në fakt, më falni, 6 treshe, Trepqa 3, sepse treshen e 7 i realizoi në fillim të këtij qereku Henry. Amzili rëshet topi e ankohon atje në udhëheqje të dyfish të Amzilit. Loja vazhdon 43 me 49. Bamford atje mbrojtje agresive Amzilit, Tmushiqit dhe Drilonit e mbyllin atë vin fundore dhe depërtimin edhe pasimet. Me vërtet, shikoni çfarë mbrojtje. Sabeckis, gjithë kahjon lojtarët e Trepqës. Sek Henry ja vjedh topin nga dora dhe fauli Erion Kastratit. Jo sportiv. Mumini kryesoria shpjegon pak Olmosit dhe thot se vendimi ishte i drejtë, ja tani ja shpjegon edhe Erionit. Fauli sportivi Erion Kastratit. Henry do t'i ketë 2 gjuajtje të lira. Herën e parë është i sakt. Tentimi i parë nga gjuajtjet e lira. 4 pikë të Sek Henryt, ajo treshe të cilën e realizoi në start të këtij qereku. Edhe herën e dytë është i sakt për 43 me 51. 8 pikë përsia më e lartë e Trepqës ishte 9 pikë, pra 32 me 41, kur kishim mbetur 2:26 deri në fund të pjesës së parë. Po me atëserin prej 9 me 0. Ufa, çfarë treshe Mikael Tmushiqit për 54 me 43 dhe hera e parë që Trepqa kalon në avantazh 2 shifror. Me njëherë reagon Pako Olmos. Kemi një seri prej 10 me 2 në këto 3 minutat e para, më saktësisht 2 minuta e 55 sekonda. Sek Henry e filloi me treshe. Ja, kjo është ajo treshja e Sek Henryt. E mrekullueshme, u shmang atje nga bloku i Dustin Thomasit. Më pas Tyrek Smith mbi Amzilin realizoi. Mirë po, me njëherë Amzil në anën tjetër u përgjigj me depërtimin. I patëm edhe 2 gjuajtjet lira të Sek Henryt para se Mikael Tmushiqi të mashtron me këte 15 pasim anash. Dhe ja, për mrekulli atje Kastratin dhe Smithin i dërgoj në anën e majt me atë lëvizjen mashtruese të pasimit dhe vet e lansoj treshen për e përsin më të lartë të Trepqës në këte duel. Për herë të parë 11 pikë e përsi, 54 me 43. 8 pikë të Mikaelis, është kjo treshja e 8 e Trepqës. Vetëm 3 treshe deri tash i ka realizuar skuadra e Golden Eagle Lullit. Nga 12 tentime në anën tjetër, 17 është Trepqa. Dhe kjo dhe po e bën dallimin në dhurës të basketbollit. Mbrojtje e mirë.
e Viningut ndaj Brion Pesit. Bamford në brendi atje të Tyreek Smith. Lufta vazhdon, çfarë mbrojtje, me të vërtet mbrojtje granite agresive. Nuk po ju lejojnë as topin me lshu në tokë. Amzil tani mbrojtje e mirë edhe Kastratit e shpëton këte top Bamforti. Dustin Thomas për Erion Kastratin, Tyreek Smith! Asiston Kastrati, Tyreek Smith e ngulit për 54 me 45. Shifrat të kthyer mbrapsht tani edhe Golden Eagle Ylli, po revanshohet me mbrojtje po ashtu agresive. Në armën e Beshiragishit, po përgjigjet me armë të njëjtë. Dustin Thomas e kop Tyreek Smith! Nga prapa e ngulit Adis Beshiragishi, shmendet atje me këte ngallëtësi të lojtarëve të tij, kërkon time-out. Dustin Thomas, luftarak, s'ka top të humbur. Tyreek Smith me 2 ngulitje të një pas njëshme. Herën e parë në asistim të Erion Kastratit në kundër sulm, herën e dytë Dustin Thomas luftoi topin e vjedhi dhe asistoi, ndërsa Tyreek Smith e gozhdoi. Pra pas saj treshe për 54 me 43, kemi 4 pikësh të atraktive të Tyreek Smithit, i cili e afron rezultatin në 7. Pasi kanë kaluar 4 minuta lojnë në këte qerek të tretë. Ka shumë fakte interesante në këte duel sonte midis këtyre dy skuadrave, thash janë rival të mdhenj, por edhe miq të mirë sportiv, ku një nga ta është edhe përballja e Erion Kastratit të rikthyer te Golden Eagle Ylli, ku ka qenë pjesë e suksesit historik dhe fitimit të 4 trofeve, o pas kaloi 3 edicionet e trepsha, duke fituar 9 trofe. Po ashtu tandemi Morina Kastrati, po përballen me ish mësuesin e tyre që ka qenë arkitekt dhe i suksesit të Yllit, Adis Beshiragishin, dhe bashkëlojtarin e çmuar, që po ashtu ka qenë një prej shtyllave kryesore të suksesit të Yllit, Mikael Mushicin. Një lojë e bukur sonte, është shumë e rëndësishme për Golden Eagle Yllin që po lufton për pozitën e 4, e cila jep përparsinë e fushës vendase në çerek finale të play-offit. Me Peën po luftojnë Ylli dhe Peja. Mushici, Erioni është pranë tij, Sek Henry, bukur atje para Tyreek Smithit, realizon për 47 me 56. Bamford, Smith pas ati blokut hapët, por Bamford kërkon faul atje. Brion Paz deporton, e kthen te Erion Kastrati, i vetmuar tenton, nuk realizon. Brion Paz e kap te top Scott Bamford, Winning atje ja të bon topin. Çfarë mbrojtje agresive e trepçës. Për paksa nuk e vodhit Mushici, Erion Kastrati për mrekulli me hapin e vazhduar të tij për 49 me 56. Mbrojtje shumë agresive të dyja skuadrave. Motik si mbrojtje në një ndeshje nuk kemi po nga dyja skuadrat. Faul në sulm Mikael Mushici ndaj Erion Kastratit. Personalja e Mushicit. Është kjo personalja e tij e dytë. Bamford. Thomas dhe Driloni. Amzili vjen me ndihmu. Fauli Drilon Hajrizit. Edhe një herë. Aty Driloni e shtyen dhe e prek në dorë, i mshon në dorë faktikisht Dustin Thomasit. Kastrati. 1-1 me Drilonin. Vendos Driloni me pasu në brendi te Tyreek Smith, i cili e shfrytëzon këtë mismatch dhe realizon për të afruar rezultatin në 5. 6 pikë të Tyreek Smith, faul i
Dustin Tomasit. Edhe njëherë, është kjo personale Dustin Tomasit ndaj Akili Viningut. Driloni largohet nga loja dhe Dustin Thomas largohet nga loja. Dardan Kapiti kthehet në lojë. Dustin Thomasin është kjo personalja e 4, Akili Vining 8 don për 3 pikë. Liz Shoshi vend Tomasit në lojë. Scott Bamford, Dimon Atjamzi, Scott Bamford. Scott Bamford ndërshkohet me teknike për shkak të reagimit. Pretendon se ishte faul i Kmushishit. Edhe njëherë, është kjo pozita pas cilës Scott Bamford të reagoj. Josh Gray futet në lojë, Olmos e ul në bank Bamfordin për ta qetësu. 57. Kishte këtu konsultim me tavolinën zyrtare nga Pudarolli për te teknike të Bamfordit. Vining deporton deri në fund. Shënimi Akili Viningut pas ishte prekur tabela atje, pas gjuajtjes në kosh 51-59, 2 pikët pranohen. E përsëri 8 pike përsi për Trepshën. Personalja 4 edhe Bamfordit për shkak të teknikës. Nga 4 personale, Thomas dhe Bamford. Të dytë nga peshja startuese, Brion Pass tenton, nuk realizon. Amzili e shtyen të Akili Viningu. Edhe një 2 pikësh për 51-61, sërish e përsi 2 shifrore Trepqës. Brion Pass i vjen në blok atje Shoshi. I vetmua në brendi, Lisi. E kthen të Pesi, i cili bombardon. Për mrekulli funksionon tandemi Shoshi Pass. Në anën tjetër, Sek Henry. Kërkojnë gabim në hapa atje nga Sek Henry. Mbrojtje më agresive tani. Fauli Erion Kastratit, thot referi Shala. Herën e pari sakt Mustafa Amzil, 54-62, 2 minuta e 51 sekonda deri në fund të qerekut të tretë. Edhe herën e dytë realizon Amzil. Për 54-63. 7 pikë të ti. Liz Shoshi, Gray. Ingath pak atje në pranim të topit. Edhe 11 sekonda deri në fund të sulmit.
pas. Smith për Erion Kastratin, i cili deporton atje. Dalet në mënyrë të palejuar nga Dardan Kapiti, apo jo, nga lojtari me numër 11 Mikajlet Mushiqi. Do t'i ketë 2 gjuajtje të lira, 2 faullet e fundit të Mikajlet Mushiqit i shkaktojnë ndaj ish bashkëlojtarit të tij, edhe të ylli dhe të trepçe Erion Kastratit. Erioni realizon pikën e tij të pestë. 17 pikë. Tariq Smith më efikasi. Bamford 9 pikë me 6 pikë, 7 kërcime dhe 4 asistime. Dustin Thomas në mesin më të mirëve. Sabeckis sonte 6 pikë nga 3 kërcime asistime. Një top i vjedhur, një blokat mirë, po i ka humbur 4 nga 11 topat. Një minutazhe limituar deri tash në çerekun e tretë për Sabeckisin, po e ruan për çerekun e 4 trajneri Olmos. Winning për Kapitin, mbrojtje e mire Gray dhe Shoshit atje Amzillit, e ka dorën e butë ditë të qëlloj për treshe. Winning depërton deri në fund, i pandalshëm Akili Winning për 56 me 65, 9 pike përsi përsëri. 16 pikë të Winningut. Në anën tjetër, Erion Kastrati tani po del në skem për të bartë lojën e Golden Eagle Yllit, kur po mungon kontributi lojtarëve të tjerë. 8 pikë të Erionit, 4 është. Top i vjedhur, mbrojtje e mirë atje, Gray nuk realizon. Liz Shoshi ka shkaktuar faul. Kërkojnë proteston atje për faul ndaj Josh Gray në kundërsun. Erion Kastrati me të vërtet bëri atje një pressing të mirë. Mundsoj këte kundërsun mirë, po Josh Gray ungut nuk e konkretizoj në anën tjetër. Liz Shoshi shkaktoi personale. Është kjo personale e tretë e Lisit. Tariq Smith ullet për të pushu në loj rikëthet Dustin Thomas. Një vendim pak i rrezikshëm i trajnerit Olmos, marrë parasysh se Thomasi ka 4 personale. Tani me tandemin Shoshi dhe Thomas në 2 poqëritat qendrore Olmosi. Erioni në krah, me tandemin Gray dhe Brian Pass në vim fundore po luan Olmos. Në anën tjetër, Winning Hasbrook në vim fundore për trepçën, Amzilli në pozitë qendrore, ndërsa Tuna dhe Kapiti faul i lojtari me numër 23 është Mustafa Amzillia, i cili ka shkaktuar faul ndaj Josh Gray. Edhe një 29 deri në fund, 58 me 66 aktualisht rezultati. Thomas për Gray. Nuk ka lëvizje shumë statik janë lojtarët e Yllit. Dustin Thomas mbetet me top në dorë. Thot atje është dashur që të gjuani, jo të ma gjuani mu topin. Mbetet me top në dorë Thomasin. Winning është ullur për të pushu. Gjakur i pen kthehet në loj. Lojtari kryesori trepçës sonte. Edhe një mbrojtje e mire Kastratit për një qast e rimer kontrolin Hasbruku. Gabim në hapa nga Mustafa Amzilli. Topi 15 i humbur i trepçës, shumë topa të humbur. Në anën tjetër, 11 topa i ka humbur Ylli. Më pikë të realizuara Tariq Smith, i cili shkaktoi gabimin e 5 personal, gabimin e 2 personal parës
u largua për të pushuar, ja po e shofim atje 17 pikë, 2 kërcime të tij. Në anën tjetër, lojtar me pikë dyshifrore të Trepça janë Akili Winning 16 dhe Gjakuri Pejn 15, ka realizu më shumë se gati gjysmën e pikëve në fakt të Trepçës, 31 nga 66. Grej depërton atje. Lis Shoshi e shpëton. Çfarë pozitje mbi Dardan Kapitin. Realizon për mrekulli për 61-66 Lisi. Sekundat e fundit çereku të tretë. Hasbrook. Posh faul nga Erion Kastrati. Dardan Kapiti realizon për 61-68 për mrekulli. Dardani atje e shfrytëzoi këtë ndihmë të cilën e bëri Lis Shoshi te Hasbrooku, i ndihmoi Breon Pesit, po u vonua atje me u kthye dhe po thot atje e po dhe Olmosi të tha gabimi jam, fa jem që nuk u ktheva më shpejt. Tentoj me ndihmu, mirë, po atë nuk e ndihmua në mbrojtje mrapa për me pa mundësuat pasim të Dardan Kapiti. Dardani herën e dytë pa sukseshëm, Lisi më i larti në kërcim. Sa bukur pas atje, depërton derën në fund. Lufton Thomas kundër sulmi shpejt, pasim në tërë fushën nga Dardan Kapiti. Batën tuna. Erioni tenton, nuk realizon dhe pjesa e tretë, çereku i tretë me rezultatin 61-70 përfundon edhe këtë çerek e fiton skuadra Mysafire. Çerekun e parë 19-22, çereku i dytë ishte i barabart 22-22 dhe në këtë çerek 24-20 me të vërtet mbrojtje të jashtëzakonshme të dyja skuadrave. Sa te Golden Eagle Ylli u dallua Tariq Smith me 17 pikë, në anën tjetër kemi tandemin Winning dhe Payne që po dallon mirë, po shënimi i pikëve është distribuu te 3 lojtarë tjerë me nga 8 pikë, Mikajlet Mushiqi, Mustafa Amzili dhe Sek Henry. 8 treshe të Mitrovicasve nga 18 tentime, në anën tjetër nga 16 tentime, për gjysmë më pak 3 pikësha të realizuar, vetëm 4 është të Golden Eagle Yllit. Nëse i shikojmë statistikat krahasuese, po e shohim një dominim i lehtë, 23-20 në kërcime, edhe në asistime, 16 me 14 në topa të vjedhur, gjithashtu 10 me 6. Aty ku po dominon skuadra e Golden Eagle Yllit janë rastet e dyta second chance points, 12-2. Dhe po ashtu në pikët e shënuara nga topat e humbur të Trepçës, 21-4, gjithashtu edhe në kundër sulme. Mirë, po arma kryesore Mitrovicasve sonte është treshja, 8 treshet e realizuara, 2 fish më tepër se sa Golden Eagle Ylli, po e bëjnë edhe këte dallim, si do të jetë në çerekun vendimtar, mbetet të shihet në 10 minutën e fundit. Trepça po hyn me 10 pike përsi. Tash edhe pak më herët, kjo ndeshje është shumë më e rëndësishme për Golden Eagle Yllin, i cili po e synon fitoren e 12 ndaj në ligë, në mënyrë që të barazohet me Peën. 61-70 plus 9, Payne, Hasbrook, Henry, Kapiti dhe Tuna. Josh Gray ka shkaktuar personale. Ndeshja e cila e mbyll
Këtë gjiro është ajo e cila zhvillohet nesër mbrëma në Prishtinë mes të Sigal Prishtinës dhe Bashkimit. Ndeshje shumë e rëndësishme për prishtinasit, të cilët synojnë që ti shmangën pra pozitës parafundit aktualisht. Atje Zimorina me Donata Savecki si duke diskutuar rjedhën e lojës deri tash. Gray i shmangët bukur, atje kalon Hasbrukun, eshe Brian Pesin në kënd atje, topi hyn e del. I fundit me top atje. Lisi dhe Dardani buzëqeshin njëri me tjetrin, nuk janë të sigurt, ishte situatë shumë diskutabile. 61-70 betët edhe më tej rezultati i 30 minutave të para, s'ka shënime. Tuna për Dardanin, kemi një mismatch atje, betët me Pesin edhe realizon për 61-72 për sëri, pra aja e përsia maksimale prej 11 pikve. Pika e 8 e Dardanit, po lufton atje Tariq Smith dhe fauli batën Tunës. Bamford dhe Savecki stani do të kthehen në lojë. Krejt palestra e thret emrin e Scott Bamfordit. Shoshi dhe Pes ulen për të pushu Saveckis dhe Bamford në lojë. Saveckis e ka vetëm një personale, por Bamfordi ka 4. E tani në pozitën e fundorit realizues do të jetë Bamfordi. Gray, Bamford tenton, nuk realizon sontes, po ja don ndeshën Saveckis dhe Smith njoni me tjetrin. Tuna tepërton për mrekulli, fluturon atje në lartësi. Dardan Kapiti e ngulit, fantastik është Dardani me këte ngulitje të ti. I treti me pik 2 shifrore tek Trepqa, në anën tjetër përgjigjet edhe Gray, por 63-74. E përsia më e lartë pra ishte kjo në minutin e 32. Hasbruk tenton, nuk realizon. Dardani më i larti në kërcim. Edhe njëherë Henry pranë kastratit. So bukur atje, po e përmirëson Dardan Kapiti. Sonte i mrekullueshëm. 12 pikë të Dardanit për të rikthyer përsin maksimale prej plus 13. Saveckis. Bamfordi kërkon atje nga Tariq Smith që t'i vjen në blok. Saveckis, sa bukur në diagonale për Erion Kastratin, aksion fenomenal. Treshe e Erionit për 66-76, pika e 11 lojtari i dytë e ylli me pik 2 shifrore. Treshja e pon nga 4, përgjigjet Hasbruk në treshe me treshe për 66-79. Do të jenë 2 gjuajtje të lira. Sek Henry e ndalë Smithin atje me faul. 7-5 është nga vija gjuajtjeve të lira Tariq Smith. Përsëri 13 pike përsi. Kanë betur edhe 6-44 deri në fund. E huq të parën Smith. Kosha shënuesi më i mirë të Golden Eagle ylli. Ajo që sonte po mungon, ja herën e dytë është efikas, 67 me 79. Ajo që po mungon sonte është kontributi Bamfordit, as një pik në pjesën e dytë. Të gjitha 9 pikët i ka realizuar parën, por 5-1 për treshe sonte, nuk është ai Bamfordi që mi mësu me pa. Dardan Kapiti për mrekulli, atje po ka shkaktuar gabim në hapa. Po. Topi humbur i
Dardanit. 17 topa të humbur të Trepçës, 13. Akili Vining e ndarë në mënyrë të palejuar Donatas Saveckisin. Erioni do të arrivan topin. Përsëri Vining bën presion të Saveckis. E organizon sulmin si playmaker. Lojtari i cili mund të luan pa problem në 4 pozita. Hasbrook çfarë presingu bën ndaj Bamfortit e atje kapiti e ndihmon Dardani për tunën i cili e kthen te Henry. Kapiti vjen në blok, mbrojtje agresive Scott Bamfortit, për cilin kjo ndeshje përfundon. Personalja e 5 e Scott Bamfortit, i cili duhet të largohet me vetëm 9 pikë të realizuara të gjithat në pjesën e parë. Asnjë pikë e vetme në pjesën e dytë. Pas një natë jo e mirë e Scott Bamfortit, i cili megjithatë pra duart trukitit nga publiku duhet të ulet dhe Gzim Orina inkuadrohet në lojë sonte vetëm 4 minuta e 50 sekonda për kapitenin. Me vërtet është e çuditshme se si Olmos nuk po e shfrytëzon më tepër Gzimin. Vining për Hasbrookun, tentimi i tij, luftë e Gzim Orinas. Faul i Gzimit ndaj Batën Tunës. 67 me 79. A thash, kjo ndeshje ka rëndësi shumë të madhe për Yllin, i cili ka 11 fitore, 13 humbje. E kërkon fitoren e 12 me çka do të kalonte në pozitën e 4, ku është Peja me 11-14, betejë e madhe mes të këtyre dy skuadrave, PES dhe Golden Eagle Yllit. Time out ka kërkuar Adis Beshiragishi. Pra gjiroja e 25 mbyllët nesër mbrëma me duelin Sigal Prishtina Bashkimi. Nga ora 19:30 në paljestrën e sporteve dhe të rinisë në Prishtinë. Javën e ardhshme gjiroja 26 zhvillohet në vikend. Bashkimi e pret Golden Eagle Yllin, Trepça e pret Borën. Vllazimi Raveci do të jetë edhe Peja Sigal Prishtina. Dy ndeshje shumë të rëndësishme. Sidomos ndeshja Vllazimi Raveci, që është ndeshje direkte për mbjetesë dhe më pas eventualisht betejë për play-off mes të Vllazimit dhe Sigal Prishtinës e Rahovecit. Asi në gjirën e parafundit, Sigal Prishtina në Prishtinë pret Vllaznimin, Rahoveci pret Trepçën. Ndërsa në gjirën e fundit, Rahoveci i vjen Golden Eagle Yllit në derbin lokal mes të këtyre dy skuadrave. Edhe kjo ndeshje do të jetë e vështirë. Ndërsa Vllaznimi në gjirën e fundit e pret Pejen, edhe vërtet ndeshje fantastike na presin në këto 3 javët e fundit. Mbrëm, Juri kujtoj, Raveci Peja 81-89, Bora Vllaznimi 86-82. Saveckis. Vining, në vërtet ka luajtur sonte mbrojtje fantastike. Vining ndaj Saveckisit, Smith dhe Tuna. Kastrati pranë tij është Hasbrook. 3 sekonda Saveckis tenton, nuk shënon, dhe Tariq Smith më i larti në kërcim, do bën topin jashtë. 5 minuta 15 sekonda deri në fund të këtij dueli. Saveckis tani me mbrojtje agresive ndaj Akili Viningut, i cili depërton, realizon, të shohim, a ishte Kastrati. Erioni ka shkaktuar faul ndaj Akili Viningut, i cili shkputët për mrekulli atje lart dhe realizon për 67 me 81. Është kjo e përsia më e lartë prej 14 pikëve deri tash.
e huq këte tentim nga vija gjuajtjeve të lira Vining. 67 me 81, 18 pikë të Viningut, 15 Pejnë, 12 Kapiti. Saveckis e kthen të Erioni, kundër sulmi shpejt, mbrojtje fenomenale Tunës. Hasbruku e ka pa top asiston për 67 me 83. E kemi një shpërthim tani të Trepqës, e cila shkëputet në epërsin maksimale prej 16 pikëve. Tariq Smith, Zemorina për mrekulli asiston atje me një parabol në brendi për Smithin. Është pika 20 e Tariq Smithit. Gjakuri Peni vetmuar për 3 pikë dhe treshet janë ato, janë arma kryesore e Adis Beqiragishit sonte. Treshja e 10 e Mitrovicasve në këte duel. Në anën tjetër 5 treshe të Golden Eagle Lyllit për gjysmë më pak. Sabeckis shikoni mbrojtjen e Mitrovicasve. Tentim për 3 pikë Grej Huq. Batën Tuna ka luajtur i fundit me top. Sulm i ri për Golden Eagle Lyllit. Zach Henry do të inkuadrohet në loj. Kenny Hasbrook e ka kryer detyrën e tij për mrekulli, 8 pikë të tij, 3 asistime, por i ka pasur 3 topa të vjedhur. 3 treshe të tij, 3 asistime, 3 kërcime dhe 3 topa të vjedhur. Zimi edhe një herë për Smithin, i cili ndalet nga Zach Henry. Pa e ka vështirë Zach Henry mbrojtjen ndaj Tariq Smithit. Edhe Zach Henry një lojtar me përvojë, i cili ka luajtur në Spanjë, në Izrael, në Francë, në Itali, në top liga evropiane. Kapiti tani shkon në Smithin. Smith atje tenton me edhe një herë në anën tjetër. Zemorina, luftara, kapiteni lufton dhe rezultatin në 71 me 86 e afron. E përsia më e lartë ishte pak më herët prej 17 pikëve. Akili Vining me një dorë atje pranë Erionit. Eri kthen plus 17-shin. Dhe pëmdo këtë disi Golden Eagle Lyllit jo shterur ajo energjia për të bërë diç më tepër. Tariq Smith i vetmi me Erion Kastratin që po luftojnë për të bërë diçka tjetër. Dhe Golden Eagle Lyllit i cili pra këte edicion e feston 50 vjetorin gjysmë shekullit të themelimit. E pret pra përballja duhet të koncentrohet tani faulli Erionit, i cili mbërtheu atje Dardanin, kapitin që sonte shfaqi lojë fenomenale. Do të jetë në vijën e gjuajtjeve të lira. Edhe për Erionin, më falni, edhe për Erion Kastratin përfundon ndeshja dhe Olmos e tërhoqin nga loja dhe Tariq Smithin nuk po don me e lodh më shumë. Yllin, si që thashe, pret përballja me Beslidhjen, do të koncentrohet në Ligën Unike që së paku këte edicion të jubilar, të 50-in jubilar, eventualisht ta mbyll me një trofe. Beslidhja është skuadra e vetme në Ligën Unike si vjet pa humbje. Një gjysmë finale e vështire pret Golden Eagle Lyllit në Tiranë me Beslidhjen. Peja do të ndeshet me Vllaznimin në gjysmë finalen tjetër. Pra, 3 kampion të Ligës Unike. Ja tani Arjan Qallaku posa inkuadrua në loj. Treshën e shënoj për 76 me 89. Edhe 2 minuta loj. Golden Eagle Lyllit peja ishte finalja e parë historike të cilën e pat fituar Golden Eagle Lyllit, fituesi i parë dhe historik. Ishte një herë shaj edhe trofeu i parë të cilën do një herë kishte fituar skuadra nga Theranda. Në brendi atje Liz Shoshi, bukur atje, e përmirëson herën e dytë.
për 78-89. 1-14 deri në fund. Pastaj në edicionin e dytë, edicionin 2021-22, kampion ishte Peja, e cila po ashtu u ndesh me Golden Eagle Yllin. 22-23 edicioni anullua për shkak mos organizimit të skuadrave nga Shqipëria. 23-24 ishte Trepça ajo e cila fitoi atë finalen super dramatike ndaj Yllit në Vlorë, dhe vitin e kaluar në finalin e zhvilluar në Prishtinë, vllazënimi e fitoi trofeun e parë pas 29 viteve, duke mposhtur pas një finale dramatike dhe pas vazhdimeve Sigal Prishtinën, e cila betet e vetmja nga skuadrat kosovare që ende nuk e ka fituar këtë trofe. E si vjet, pra 3 kampionët para prak, Ylli, Peja dhe vllazënimi do të ndeshën së bashku me bestlidhjen në Final Fourin e Ligës Unike. Zemorina tenton për 3 pikë, nuk realizon. Po futemi në minutin e fundit, Gjakuri Pejn. Dhe këtu pra paka shumë fituesi, po nduket është përcaktuar dhe Trepça. Greja atje bën presion dhe Akili Viningut. Ja vjedh topin, Shoshi nuk e pasojnë shpejt atje Grejt. Zemorina tani edhe aty gabojnë Grej dhe Morina. 78-91. Publiku tashmë po largohet. Është kjo fitoria e 16 rresht e Trepçës, e 21-ta në 22 xhirot e fundit. Edhe 26 sekonda time-out ka kërkuar trajneri Olmos. E 22 pikë të realizuara, Tariq Smith më efikasi të Golden Eagle Ylli, 11 pikë, Erion Kastrati, Sabeckis 6 pikë, 4 asistime, 4 kërcime, nga 6 pikë kanë realizuar edhe Grej Shoshi. Brion Pesi ka 7, në anën tjetër 3 lojtarët më të dalluar janë Akili Vining me 22 pikë, 4 kërcime, 4 asistime, 18 pikë të Gjakuri Pejni që po ashtu ka 4 asistime, 3 treshe të realizuara, 13 pikë, fenomenal sonte. Dardan Kapiti ka kryer punën e tij për mrekulli, për 23 minuta sa ishte në lojë, ndërsa 4 lojtarë të Trepçës me nga 8 pikë, Mikajlet Mushiqi, Mustafa Hamzili, Kenny Hasbrook dhe Sek Henry. Është kjo fitoria e 22 e Trepçës në këtë edicion. Ju rikujtoj se rekordin 22 dhe vetëm 3 humbje, rekordin saj përket fitoreve e mban Sigal Prishtina në edicionin historik 2018-19, 28 fitore pa humbje. Mushiqi ishte asu kohë pjesë e Z-Mobile Prishtinës, falni, në udhëheqjen e Damir Mullamerovićit në play-off. Kishte zhvilluar 6 ndeshje prej tyre, 5 i kishte fitu dhe vetëm 1 i kishte humbur nga Raoveci në finalin e dytë. 33-1 ishte ai edicion. Trepça në ndekje të titullit 3 tresht. Sek Henry blokohet atje, sekondat e fundit. Sabeckis me rolling për Arjan Çallakun, Lis Shoshi realizon. Sekondat e fundit dhe ndeshja mbyllet me rezultatin 79-91, pra 8 ndeshje në mes të Beqiragishit dhe Olmosit dhe rezultati është 6-2. Fitoria e 16 rresht për këtë njeri në kampionat. Shumë shpejt do të vim me intervistat e 2 trajnerëve.
Coach Pacos, very intensive game. You had the game. You were within the game. What went wrong in the second half? Well, I think it's the first time this year that we understand how you can play with Treska. I think that today the game is play top, play physical, play really with fighting spirit. I think the first half also we understand defense and offense, but 5-6 bad minutes with Treska is lose the game. I start very soft, very flat the second half, and then they now play with 10, 11, 9, 8 points because they have a lot of experience. I'll wait. I hope the team understands how is the way to one day can win this team. I hope we play another time with them in one moment of the season. And now we need understand, we need recovery and put all our focus for fight to win the Unit League. Thank you very much. Thank you. Pra, loja ishte paka shumë e niveluar në pjesën e dytë e humbët atë forcën, çka ndodhi, pse nuk arritët që të fitoni. Tha po Trepça është një skuadër shumë e fuqishme, është një skuadër të cilës i mjaftojnë 5-6 minuta. Në pjesën e parë ne ishim në lojë mirë, po filluam shumë but pjesën e dytë dhe me Trepçën kështu nuk guxon të luajmë. Duhet i shohim gabimet tona dhe të përgatitemi për ligën unike, pra të përgatitemi të pushojmë dhe së paku ta fitojmë një trofej. Ishin fjalët e Pako Olmosit, e tash pranë vetes do ta kemi edhe Adis Beqiragishin, trajnerin e Trepçës, ish trajnerin e Yllit. Coach, this is your 8th match against Pako Olmos 6-2. This year you won all the games against Ylli. You are in a good series. You guaranteed the first place. What's left? I don't know. The first, Përhajr Bajrami for everybody. Thank you. And second thing, I'm not looking that way. It's a little bit for the magazine, but it's not how the coaches are looking. That they really surprised us with a great pressure on the ball, and they played very, very good, and I'm very upset that we got 18 turnovers. Normally I don't look statistic, but that was tonight too much, especially because I have supposed to see 2 point guards. I mean, I'm a perimeter strong. We are strong, and we should not make that much turnovers, and I'm very unhappy because my player let that pressure make them that much turnovers. I hope we will take care about that. Thank you. Thank you. Në pyetjen time ishte kjo takimi i 8-6-2 jeni me Pako Olmosin 4-0 si vjet, çka ka mbetur për si vjet. Tha unë nuk po e shikoj ashtu, unë trajnerët nuk e shikojmë në atë mënyrë. Tha ajo që po më mbrengos, pavarësisht ta sonte, loja e Yllit ka qenë shumë fizike, shumë e fortë, shumë e fuqishme, dhe na ka befasu me fizikalitetin e vetë. Ajo që nuk më ka pëlqyer është reagimi i lojtarëve të mi fundor, të cilët sonte nuk kanë qenë në nivelin e detyrës. Kemi humbur 18 topa dhe kjo nuk guxon të ndodhë. Kjo është shumë tepër, ne duhet të punojmë dhe ti menjanojmë këto gabime. Ishin fjalët e trajnerit Adis Beqiragishit, nga Una Gonfemio për sonte kaq, ndërsa takimin ton të radhës e lo për nesër mbrëma në duelin Sigal Prishtina Bashkimi. Nga emrin personal, Efekt Media që realizoi për Art Motion, kaq për sonte, ju vazhdoni të qëndroni me platformën numër 1 të sportit në Shqiptari, Art Motion.